Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, do ndalemi tek zhvillimet më të fundit që kanë të bëjnë me lindjen e mesme. Mësohet se forcat izraelite kanë sulmuar selin qendrore të Hezbollahut, nuk dihet fati i liderit Nasrallah. Sulmi ka ndodhur në godinën ku dyshohej se ndodhej edhe lideri. Do të shkojmë në këtë momente në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Artur Bibe, gazetarin e Top Channel, i cili prej disa ditësh po ndjek edhe luftimet, situatën në fakt dramatike në kufirin mes Izraelit dhe Libanit. Artur, përshëndetje. Po, përshëndetje, Dafina. A është konfirmuar zyrtarisht për këtë sulm dhe çfarë dihet deri tani? Cilat janë pasojat? Në fakt është një sulm që nëse do të jetë i vërtet, do të komplikoj edhe më te gjëra tu në lindjen e mesme dhe me gjasa do të kemi zhvillime dramatike. Pak më parë, rreth një orë më parë, avion luftarak F-16 dhe F-35 të forcave ajrore izraelite kanë goditur godinën qendrore të Hezbollahut, aty ku dyshohet se në atë moment ndodhe lideri Nasrallah, të cilin dyshohet se e kanë ekzekutuar. Nëse është e vërtet kjo, presim ta konfirmojmë gjatë orëve në vazhdim, pikërisht sepse ende asgjë nuk është e sigurt se çfarë ka ndodhur. Gjithsesi janë përdorur bomba të kalibrit të madh, rreth 1.5 një tonshe me 1.5 ton, janë bomba që shpojnë çimendon dhe depërtojnë 5-4-9. Dyshohet se të gjithë personat që ndodheshin në zonën ku ishte godina janë ekzekutuar, janë të gjithë të vdekur, Dafina. A ka informacion se sa persona përveç liderit ndodheshin në këtë godinë? Askush nuk mund ta di. Në këtë moment, pak minuta më parë, zëdhënësi i ushtrisë izraelite na dërgoi një video ku shpjegon pak a shumë se çfarë ka ndodhur. Ndërkohë, burime të besueshme pranë IDF-it, pranë ushtrisë izraelite, i thanë Top Channel pak minuta më parë se në fakt ka qenë vetë kryeministri i vendit i cili i ka njoftuar disa prej gazetarëve të cilëve u kishte besim në asamblerën e OKB-s, duke u thënë se presim, kam dhënë urdhër ta ekzekutojnë atë person, duke nënkuptuar liderin Nasrallah. Nëse është e vërtet kjo, duket se nuk do të ketë paqe shpejt, dhe me gjasa do të ketë një ndryrje të shpejt e Izraelit në teritorit libanese, pikërisht tani që Hezbollah duket se nuk ka kokë më. Në është një ushtri pa komanduar, pasi gjithë zgjidhje drejtues i organizatës tanë shmë është ekzekutuar, ose është pak a shumë në kontrol e ushtrisë Izraelit. Ende fati i liderit është në pikpyetje, nuk dihet, mbetet i veshur me mister, ndoshta të dhënat e mëpashme do të ketë një reagim nga Libani ose jo mbetet për të parë. Artur, këto 24 orë të fundit, ajo, si kanë qënë sa i përket? Po. Po, ajo që bën çudi në fakt është jo për shkak të sabatit që ka filluar këtu, por është një heshtje e frikshme, do thoja, një heshtje e varri nga territorit libanez. Nuk ka asnjë, këtu e shumë orë që nga orët e mëngjesit nuk ka asnjë lëvizje, asnjë reagim, asnjë aksion, asnjë sulm nuk shkruhet, tregon që diçka po ndodh në territorit libanez. Ka patur në fakt informacionet tona nga burime aty lokale, na kanë thënë se ka patur ka një rritje tensioni edhe midis popullsive të cilat banojnë në zonën e Libanit. Pikërisht sepse një pjesa kristiane e qytetit nuk dëshiron të pajtohet dhe të njësohet me politikat ekstremiste të Hezbollahut dhe nuk dëshiron që të ken akte dhune me popullsitë e tjera dhe natyrisht me Izraelin. Gjithsesi asgjë nuk është saktë deri në këtë moment, asgjë nuk mund të themi me siguri nëse zoti Nasrallah është i vdekur apo jo, por nëse është i vdekur, me gjasa do të ketë zhvillime dramatike në zonën e lindjes së mesme. Dafina, më beso, shikoj që të ketë një reagim të shpejtë i Iranit me gjasa dhe ndoshta edhe fuqitë e tjera të rajonit do të ketë ndërhyrje pikërisht për të mbrojtur pjesën e mbetur të Hezbollahut. Në këtë fazë ka pasur një përpjekje për të ulur palët në negociata, Artur? Jo, kjo është një zhvillim dramatik, ka ndodhur shumë pak më parë dhe nuk besoj se do ketë... Jo në këto moment, por gjatë ditës së sotme, pra pavarësisht të deklaratave që kanë bërë, deklaratave publike, përfaqësues të shteteve të lindjes së mesme. Po, ka patur deklarata, ka patur dhe kontakte, ka qenë vetë zoti Macron që është interesuar dhe ka kontakte diskrete me krerët e ushtrisë të Libanit, me presidentin, me kryeministin, por nuk kemi rezultate. Po krijohet, po tentohet një pak paqe. Nuk dimë dhe rolin e Iranit në këtë pak, sepse dyshohet shumë se Iranit animën në tentativë për të shpëtuar nga situata e tij e komplikuar në marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
dëshiron të largohet nga zona e Libanit, të mos ketë përfshirje, dhe me gjasa shikojmë dhe këto gjëra që po ndodhin, pa tjetër ka djeni dhe Irani. Në të kundër pasaj nuk dim se që do të prodhoj. Ndërkohë, si është situata, ajo që ke mundur të shohësh në teren, pra gjatë këtyre ditve të prekësh nga afër? Shiko, ne tani ndodhemi në Golan, është deri pak para pak minutash, që lloj bëheshin stërvitjet e fundit të ushtrisë izraelite për të ndryrë në teritorin e Libanit me tokë. I bëj një manovër me armë të vërteta, dëgjoshin të shtëna, ne nuk mund të ishim këtu ku jemi të arritë, ca pak minuta më parë në lejuan të jemi këtu, pikërisht sepse po kryeshim manovra dhe ishe pezullua çdo lloj trafiku dhe lëvizje në këtë zonë. Madje ushtria izraelite u ka çuar dhe banorëve njoftim të shmangin pikërisht këtë zonë, sepse po kryen manovra me armë reale, me fishek real, me gjasa mund të kishen i plagosë ose në një rrezik, kështu që u ka thënë banorëve të largohen dhe të mos jenë këtu. Në krahun tim të djathtë, në rreth 100 metra më tej, ndodhet një grupim, një fushim i ushtrisë izraelite ku janë rreth 200 tanke tani të parkuara, por për momentin është një heshtje e qetë dhe aty nuk ka një zhurmë. Forcat e ushtrisë janë prej apo 3 ditësh apo jo të pozicionuara në kufi, ndoshta nga momentin në moment ne kemi përcjell me një urdhër ata mund të bëjnë edhe një hyrje, të ketë edhe një sulm në rrugë tokësore. Po, sepse flasim për një ushtri të mobilizuar, janë me 10 ramira ushtarët izraelitë që ndodhen në gjithë vijën e kufirit, janë ditë të tëra këtu, dhe ose do të duhet të shkojnë në shtëpitë e tyre nëse nuk do të ketë një sulm, ose do të duhet të ndryrin ushtarakisht, sepse flasim për një ushtri të tërë të mobilizuar, ne sot kishim mundësinë të shikonim në gjithë të zonën e Golanit ku ndodhemi, të shikonim me qindra ushtar të cilët në mbushimin e drekës kërkonin diçka për të ngrënë, donin të ishin disi më të lehtësuar nga stërvitjet që kishin kryer. Po është era e parë mbas gjithë këtyre ditëve që shikoj një prezencë kaq të madhe ushtarake në zonë dhe ajo që ju thashë më lart, të shtëna, të panumurta, duket që po përgatiteshin, tanket po përgatiteshin, forcat speciale po përgatiten dhe mbi të gjitha mobilizimi po vazhdon edhe po zgjerohet duke ardhur kamion dhe autobuza, duke sjellë ushtar rezervist këtu në këtë zonën në të cilën ndodhem. Kështu që duket se Izraeli është fokusuar te konflikti i ri me Libanin, Artur, apo jo? Po nga ana tjetër, a ke arritur të mësosh se situata në Gaza? Shtetet e Bashkuara të Amerikës duket se kanë një tërheqje nga procesi i negociatave për një armë pushim, për shkëmbim të pengjeve. Pikërisht ajo që lashtë të kuptoj dhe më lartë, ne nuk dim çfarë po ndodh në gjithë territorin dhe në gjithë arenën e këtij konflikti, pikërisht sepse nuk dim çfarë roli do të ka marrë përsi për Irani. Nëse Irani i ka praktikuar liderët si të Hamasit, ashtu dhe të Hezbollahut dhe po bën një marrëveshje sekrete me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë nuk është e nevojshme më aktiviteti i fuqishëm i Amerikës në zonën e Gazës, sepse pak a shumë pritet dorëzimi ose në një farë mënyrë negocimi përfundimtar nga ana e Hamasit. Nëse nuk ka një marrëveshje të fshehtë midis Iranit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të cilët unë personalisht dyshoj shumë se nuk ka një marrëveshje, diçka po ndodh mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kështu që me gjasa do të kemi zhvillime, por tërheqja nga Gaza është më strategjike sepse politika amerikane ka dashur të fokusohet pikërisht në zgjidhjen e marrëveshjes dhe në një arpushim të mundshëm këtu në zonën e Libanit, sepse është nëse këtu do të nisë një luftë, do të jetë reale ajo luftë, atëherë do të shikojmë me mijëra, me qindra mijëra të vrarë dhe nuk bëhet fjalë për 15-20 mijë të vrarë që janë në zonën e Gazës, po flasim për 10 mijëra. Kudo shikoni edhe pas zonën e Gazës, po llogaritën vetë 40 mijë në fakt sipas zonave të Palestinës. Artur, po, këtu do jenë shumë më tepër, këtu do jenë shumë më tepër, Dafina, nëse ndodh sulmi do jenë shumë më tepër sepse Libani është më shumë i banuar, është si përfaqje më e madhe dhe natyrisht ushtria Hezbollahut nuk bëhet fjalë për një numër të kufizuar ushtarësh, por flasim për një ushtri tepër të organizuar. Shikoni, janë të gjitha makina ushtarake që po shkojnë drejt Golanit. Të gjitha janë me ushtar dhe me gjasa kemi një lëvizje, një aktivitet më të shtuar pikërisht sepse pritet një ndryrje ushtarake ta fina. Kështu po thoja që sigurisht i merr vendimet në Libanit, ushtria është më e madhe në numër, më e organizuar dhe do të ketë përballje më të fuqishme midis Izraelit plus edhe terreni i cili këtu është një terren i ngjashëm me atë të Shqipërisë me zonën e Beratit të Skraparit për sa i përket terrenit. Kështu që do jetë vështirë edhe hyrja dhe luftimet në teren, Dafina, sepse është një zonë malore.
qytetore, një zonë e fortifikuar nga të dy anët, kështu që do ketë më shumë viktima dhe dhimbje më të madhe se sa lufta në Gaza. Sigurisht është kryeministri Netanyahu, por edhe kabineti i luftës që marrin vendime se si do të vijojmë më tej orët në raport me Libanin. Po qytetarët, a ke arritur ti kontaktosh, çfarë mendojnë? Qoftë për konfliktin e parë me Palestinën, me Gazën, e së fundmi edhe me Libanin. Qytetarët i bëjnë presion të madh qeverisë për të sulmuar dhe për të zgjidhur një herëmi çështjen me Libanin dhe patjetër edhe me Gazën. Pavarësisht se në Gazë po mbyllet viti tani dhe pak ditë kemi për vjetorin e masakrës të 7 tetorit dhe nuk kemi një rezultat konkret, pra deri tani sulmi me përjashtim të dobësimit të Hamasit nuk ka sjell asnjë rezultat, pra pengjet vazhdojnë të ngelen. Pengje shumë prej tyre janë ekzekutuar prej Hamasit dhe islamikëve, kështu që nuk kemi një rezultat, ndërkohë që kosot janë shtuar, të vdekurit në radhët e civilëve janë të pafund dhe rezultati nuk u morë. Dhe njëta gjë me përmasa shumë erma të mëdha do të ndodhë në Liban. Kështu që qytetarët ama janë shumë të interesuar sepse dafina këtu nëse do të jesh në terren 95% e qytetarëve të Izraelit janë për një zgjidhje përfundimtare me Libanin dhe me Hezbollahun. Luftë dhe deri në pikën e fundit, sepse kanë shumë vite që kanë probleme me Hezbollahun, kanë shumë vite që vuajnë sulmet e tyre. Mjafton të përmendet që gjithë kjo zona në të djathtën tim janë me 10 fshatra, janë 60-70 mijë banor të Izraelit, të cilët janë larguar nga banesat e tyre për gati më shumë se një viti, janë larguar pikërisht sepse Hezbollahu sulmon në mënyrë të nzarë dhe të pabes, duke i dëmtuar jo vetëm banesat, por duke marrë dhe jetën. Kështu që janë lodhur njerëzit këtu dhe dëshirojnë një zgjidhje përfundimtare. Megjithasë, kjo është që do të jetë edhe është arsyeja që zoti Netanyahu nuk negocion dot, sepse ka problem të madh politik brenda qeverisë vet. Mos harrojmë që edhe opozita e Izraelit është një opozitë më ekstremiste e djathtë, e cila insiston për një zgjidhje të dhunshme, një zgjidhje me luftë për të mbaruar konfliktin sa më shpejt të mundet. Artur, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell.